Edhepse me ndjenjën e pasigurisë dhe përgjegjësinë e shtuar, sërish mësueset mezi kanë pritur të rikthehen në shkollë. Neve në kohën që ishim në kohën e pandemisë, e ndiem se sa e vështirë është të mos kesh përpara nxënësit. Kur erdhëm në shkollë, që u takova me kolektivin, e kuptuam se sa të rëndësishëm jemi ne për nxënësit dhe nxënësit për neve. Kështu që është vërtet emocionale. Ndryshe nga çdo fillim viti shkollor, në mbi 30 vite eksperiencë, mësuesja e gjeografisë Pranvera Janku po përshtatet me rregullat e reja anti-Covid. Këtu janë tre sfida, përveç mësim nxënjes, është puna edukative, është dhe shëndeti mbi të gjitha. Përballë nxënësve, mësuese Pranvera si dhe i gjithë klasa do të kenë barierën mbrojtëse ndaj koronavirusit gjatë shpjegimit të mësimit. Kjo ka vështirësi lidhur me artikulimin, sepse zëri jonë duhet të vëtet nxënësi, ne jemi larg nxënësit, po do mundohemi nëpërmjet të shkruarit dhe do ta kalojmë. Ngarkesa e mësuesve, veç emocionale, është edhe në orë mësimore, për shkak se mësimi në 14 shtator do të nisë me turne, duke ndarë klasën në grupe për të respektuar distancën prej 1.5 metra. Kalon që janë 2 orëshe, nga 30 shkon 60. Por, këtë 2 orëshe unë do të bëj me gjysmën e klasës, unë do të bëj prapë me gjysmën tjetër, shkon 120. Qytetaria për shumë është një orë, 30 minuta me një pjesë, 30 minuta me një pjesë tjetër. Atëherë shkon 60 minuta, është 15 minuta më shumë. Por kjo nuk do thotë që është për nxënësin ngarkesë, kjo është më shumë për mësuesin.